Përshëndetje të nderuar miqtë e mia, ku po takohemi sërish të bashku me mua Tirona Lilin në kanalin Monitor TV. Jam këtu pranë jush për të sjellur ngjarjet edhe dinamikat më të fundit nga jeta e artistëve shqiptar. Dhe pikërisht tani do të kalojmë tek një personazhe e cila ishte shumë afër fitores, më falni. Rozana Radi. Rozana Radi, ju e dini shumë bukur që më njëherë pas daljes nga Big Brotheri, ka dhënë disa intervista, ka folë disa fjalë të bukura, ka treguar disa copëza të jetës së saj, ndoshta që brenda lojës nuk i tregoi kur, ndoshta që brenda lojës nuk i shfaqi kur, apo ndoshta që në natyrën e saj nuk e tha kur atë fjalën. Rozana ka treguar njëri shumë interesant brenda shtëpisë së Big Brotherit. Ne e dim që Big Brotheri është një lojë, nuk është një realitet, nuk është një vërtetësi, është një reality show dhe që nga fakti që është një reality show, personazhet duhet të ndërtojnë karakterin dhe njeriun të cilin do ta tregojnë te publiku shqiptar. Me patjetër që brenda këtij njeriu ka gjëra të vërteta, ka iniciale të vërteta, ka shenja të vërteta për ta krijuar identitetin e lojtarit në lojë. Rozana Radi është një personazh shumë i dashur, është një personazh shumë i goditur dhe shumë i preferuar tek publiku dhe pikërisht Rozana kohën e fundit ka filluar të ndanë disa video ku duke që është duke u përgatitur për klipin e saj të radhës. Rozana në për intervistat e saj ka treguar që do të punon shumë klipe, do të punon shumë këngë dhe do të vijë në një formë shumë profesionale tek publiku shqiptar, nuk do të vijë në mënyrë të thjeshtë, nuk do të vijë në mënyrë të pa imagjinueshme, do të thënë do të vijë në formë shumë të mirë dhe do të jep publikut atë dashurinë artistike që gjithmonë ja ka dhënë. Në mbikëqyrje të mrekullueshme, parukierët janë duke i rregulluar flokët dhe duke që është në një vend bregdetar, do të thënë mund të jetë në Vlorë ose në Durrës, ku Rozana po përgatit klipin e saj të radhës, po përgatit xhirimin e saj të radhës. Rozana po bën disa këngë, do të thënë ju e dini shumë bukur që një bashkëpunim e ka me Noizin dhe Young Zerkën që kënga akoma nuk është publikuar që pritet që të vijë së shpejti dhe klipet e tjera siç duket do t'i ketë solo. Unë me shumë kënaqësi pres artin e Rozanës, unë gjithmonë kam qenë fan i këngëve të Rozana Radi, sepse tematikat i ka patur shumë domethënëse, sepse për një këngë ka shumë rëndësi tematika dhe kjo e ka bërë Rozanën që të jetë e mrekullueshme në verzionin e saj. Ne do të takohemi sërish së bashku, na ndihni me subscribe në kanalin Monitor TV.